I pajisur me një hanxhar, një 29 vjeçar me origjinë shqiptare, ka hyrë në një komisariat policie në Gjermani me synimin për të sulmuar agjentët, por nuk ja ka arritur qëllimet. Lajmin e bëjnë të ditur mediat lokale, sipas të cilave me të hyrë në komisariat, në lokalitetin Linz am Rhein, agresori bërtiti, Allahu Akbar. Prokurorit që mori në dorë çështjen ngriti ndaj tij akuzën e tentativës së vrasjes në dëm të policisë, pasi sipas tij, synimi i 29 vjeçarit ishte të shkaktonte një gjakderdhje në mas. Sipas autoriteteve gjermane, shtetasi shqiptar jetonte në qytetin e vogël të Linzit me 6500 banor. Kur hyri në komisariatin Am Convict, ai deklaroi vazhdimisht se donte të vriste oficerat, por ai u rrethua nga agjentët, të cilët fillimisht e paralizuan me një pistolet elektrike dhe më pas i vendosën prangat. Agjentët u përpoqën ta bindin agresorin me fjalë se situata e tij ishte pa shpresë, por sërish ai ngriti krye dhe një skuadër speciale që kishte ardhur nga një lokalitet i afërt e neutralizoi. Hetimet paraprake kanë zbuluar të dhëna që sugjerojnë se Iriu ishte i motivuar nga Islami Radikal, ka deklaruar prokurori çështjes. Gjermania është rënditur së fundmi nga një seri sulmesh të tilla, mes të cilve ai ndodhur muajin e kaluar në qytetin Solingen, ku një azil kërkues sirian, që duhet të ishte dëbuar nga vendi, vrau me thik 3 persona dhe plagosi 5 të tjerë në një event festiv. Ndërkohë mëngjesin e së premtes, policia gjermane shkëmbeu zjarr dhe vrau një person të dyshim që po qëndronte armatosur pranë konsulatës izraelite në Munich.